Me gjitha ta, këto dhe të vi. Kur Nastradini për es të rrugës, një njeri rëmbeu shapkën dhe iku me vrap. Pa u menduar shumë, Nastradini vrapoj në vareza, u ull në një gurë dhe filloj të priste. Nastradin, ajte morin shapkën, i tha një kalimtar. Iku nga ana e pazarit, përse erdhe këtu, mos u shqetëso, u përgjigj Nastradini. Kudo që të shkoj, në pazar apo në qiell, në fund të fundit do të vi këtu.